Mister Nia, me rikëthër me tëftuarin e dytë për ditën e sotme, me mua në studio është Amir Ramani, i cili përshkërqa në Kroaci. Futbolisti nga Prishtina, cili kalojnë nga Partizani Tiranës në RNK Spliti, vere në këti vici, është bërë shtylla mbrojtës të skuadrës Kroate dhe i pasë vendosur. A është e vërtet, Amir? E vërtet, duket. Mirë se vjen, dhe mirë. Mirë se gjitha. A tarë, sarë po vjen po kari si, po më duke të zëvet po fillon bar, po edhe po përfundon bar. Po, do të me fëtu ma shpeshti. Po nuk po vjen edhe ma shpesht. Ata minimumi 26 muaj do ndroj klub. 26 muaj më i marë tu. Lajmi më i rish, 26 muaj ndrojnë klube. Atar, si u bo krejt këtë transfer nga Partizani tash në një klub tjetër, është e vështirë kur kalon? Po Spliti ka pas një 8 muaj që më ka kërku. Më ka kërku edhe një anar, pasi janë ja shtafati kalimtar një anar, për nuk arritën që të marrë një anar pasi kisha kontrat me Partizani. Pastaj, verën e kalum, ata isha lejtari lirë edhe ata më bonë ofertë edhe u arrit akordi edhe fillova të lirë për Splitin. A ku ishte problemi, pse shkun ka shumë ujë edhe nuk të lëndë, është ta ka ndoha shumë e të mbajt edhe ata cilë ka qenë ma i rëtë pjesë? Po, Partizani ishim luftë për titull edhe i nevojishin lejtarë të mirë. Edhe pastaj mbaroj kontrata edhe mbarum kontaktet edhe isha i lirë. U ambientove shpejt me Splitin? Po, si të pretën? Po më kam pritë mirë, pas që isha lejtari kombëtar, i vetëm lejtari kombëtar, edhe më kam pritë mirë. Përgjithsi ka qenë mirë, gjithë më respektojnë edhe më dojnë edhe... Unë i respektojnë, ata më respektojnë, është ashtu bashkëpunimi i ndërsjellë. Je i vetmi atje në këtë ekip ku ndoshta po na përfaqëson shqiptar apo ka edhe ndonjë tjetër në Split? Në Split, në qytetin e Splitit jam vetëm unë që luaj futboll, do të thonë që jam me pasaportë shqiptare. Ndërsa është një tjetër është në Hajduk, por ai ka pasaportë kroate. Ndërsa ka origjinë shqiptare. Elvir Maloku quhet. Ka ambient shqiptar, por ka pasaportë kroate. Unë, do të thonë unë jam i vetmi në Split. Se po ndihesh për këtë fakt, po na përvajtësojnë, po më duket mirë, sepse nuk shkojnë ndoshta çdo javë ka artikuj. E shohim shpesh edhe gazetat atje, portale të ndryshme shkruajnë për ju. Po mirë, përgjithsi mirë. Ndeshjet po shkojnë mirë, me kombëtarën jam i gëmbullum gati çdo herë. Kam luajtur gati të gjitha ndeshjet, përgjithsi mirë. Sa ndeshje ishe çdo javë? Nga 21 ndeshje që kemi bërë më shumë këtë vit, nga 21 ndeshje kam luajtur 19 ndeshje, pasi kam qenë suspenduar 2 ndeshje për shkak kartonëve të verdhë. Ato po më duken që është më e keq, ja. Jeni të pranëshëm ndoshta edhe shenjë se si po shkojnë loja gjatë gjithë kohës, apo është ndoshta më e keq kur edhe marr karton të verdhë. Po, zihesh duke sigurtesh janë. Po do të marrësh 3 kartona të verdhë që ti jesh suspenduar për ndeshjen tjetër, edhe unë kam marr 4 kartona të verdhë, nuk është shumë për mbrojtëse. I tensionu pak, a, në loja? Po, varet për ndeshje, po nuk janë shumë 4. Ndërko, sukseset në ato lojt tjera të latë dhe ke marë pjesë, nuk kanë munguar as pak. Po, një që ka qenë, dështë edhe pakës më e veçantë, kërë edhe ki qenë Kosovë, këto që mbajtët edhe ndeshjen, ishte ti gola shënuese. Si të boni mundi, edhe si shkoj gjithë... Ndeshjen me komptaren, po. Po, mirë ka qenë përgjithsi ndeshje e bukur, ne ishim vetëm përmisore aty, Kosova ndoshta ishte më motivuar, po shënova golin e dytë, golin e barazimit, ishte shumë mirë. Atmosfera, një pelë. Shumë. E si të duke me lujtë kundër Kosovës ndoshta, shqiptarë gjithë, edhe kush ka fitu, nuk ke mujtë me fytë dikojnë se me kojnë djetë se cili ka thonë, kush fiton mirë është? Kush fiton mirë, më thumë barazim, gjithë kanë qenë të knaqërë. Po më përgjithsi ka qenë ndeshje e mirë edhe janë me ndeshje të gjitha ta që e kam pa, që kanë qenë stadium, kanë qenë të knaqur edhe me lojnë edhe me gollat edhe. Se në tek e fundit ndeshja luhet për tifozët. Ajo është edhe më rëndësishmja, kur jemi tek tifozët, sa ka kur edhe keni ndeshje me Splitin? Keni tifozët mjaftusha? Ne jemi ekipi dyti Splitit, pasi Hajdukun e dojnë gjithë edhe jashtë ekipi parë, nështë ne nuk kemi shumë shikus. Hajduku ka 95% e tifozëve, pasi që dhjetë që është Hajduku është ekipi madhe dhe një shë Jugoslavi ka qenë ndër ekipet më të forta. E të kjo nuk ka edhe shumë? Të një nuk ka shumë. Dhe pëse jemi ekipi vjetër, jemi nga 1912, pavarësia e Shqipërisë ku ka qenë. 1912 janë shumë vite, bi 100 vite dhe po prapë tradita dhe dashuria është kam për Hajdukun, pasi
Jam, është më i madh. Për kur futesh në Kroaci që nga Dubrovniku andej komplet është me Hajdukun. Luan rol kur nuk ke ndoshta shikueshmëritë mjaftueshme, duhet entuziazëm më shumë, emocion më shumë, ndoshta edhe rjedha e lojës është më ndryshe. Kur i ke tifozët tu është ndryshe edhe të ndihmojnë më shumë edhe të shtynë edhe po zakonisht tani jemi mësuar edhe pa tifoz, por kur ke tifoz është më ndryshe. Ka shumë derbi që luaj me Hajdukun për derbi qytetit. Me Hajdukun bën 15.000 shikues, me Dinamo ashtu njëjtë, me Rijekën, me ekipet e forta ka shumë shikues. Edhe nuk mungojnë ato ndeshjet, pasi jemi vetëm 10 ekipe në kampionat, kampionati është shumë i fortë dhe ka shumë shikues. Po krenohen atje që kanë një shqiptar, edhe po din, sepse ke qenë edhe formacionin më të mirë. Po dhe tani jam formacionin gjysmë sezonin më të mirin. Jam i vetëm shqiptar aty. Normalisht e krenohet dikush një ekip që ka një futbollist kombëtarës në ekip. Normal që krenohet, pasi që dihet edhe në shumë ekipe tjera nuk ka shumë futbollistë që janë kombëtarë. Edhe ata i vlerësojnë edhe i shtyjnë maksimalisht. Jeni raport me raportet mira me gjithë ata cilët janë ndoshta qoftë në përgatitje, para përgatitje me gjithë lojtarët e tjerë që tashmë jeni pjesë, ndoshta kohën më shumë që vjen me qenë atje, edhe pse tash është në fushim, dhe jemi me feksu Amire. Po shumicën e shokëve i kam njoft, jo shumicën, po të gjithë atje i kam njoft, edhe po me shumicën dalë edhe kaloj kohën e lirë, por janë disa shokë që mund t'i ndaj më shumë që të rrim me ta. Po përgjithsi janë gjithë gjendë mirë edhe kalon mirë, po dhe më thënë edhe gjatë 6 muaj janë afatet kalimtare, ndronë shumë futbolist, ata që nuk arrin gjendën mirë, të lujnë mirë, dhe më thënë i lejnë të lirë, edhe marrin lejtarë tjerë, gjithë herë është shoqëri e re, po atë, për i duhet të ambientosh me shoqërin e re dhe futbolist të rije. Ka në pikë pamje, ndoshta si synim Zohar Spliti që ti mbaje futbolistët, ko gjatë, duke ditur që ti e kontraktua nëse nuk ka bëj për 4 vite? Zakonisht në Kroaci marrin gjithë futbolist e rinj edhe që duan t'i shesin, nuk i marrin që t'i mbajnë. Edhe ata mundon që t'fitojnë zakonisht, gjithë herë është i caktojnë shmim që në t'armën e afër që t'i shesin edhe t'fitojnë klubi. Zakonisht nuk i mbajnë për kohë gjatë. Ndo shta dhe kjo mund t'jetë një alarm tjetër edhe për ty, ka kërkesa nga ndo një ofertë mirë. Kur është emisioni ashtu? Në basë 6 muaj dhe pëlluem, edhe se tash ndo shta ka fundi januarit, mund t'ketë ndo një... Ende është tërët, pasi vetëm 6 muaj këm kalu aty edhe ka ko ende... Po besoj që në verë në ashtu... Dhe ditë që po e përmend gjatë tërkos pas 6 muaj dhe po e ndrime, pas gjatë këm duke që ofertë nga arë dhe gjithë shka është gati. Ja, tani nuk besoj që... Dhe më thonë, interesime ka, po oferë konkrete nuk e di që ka arë në klub, pëse jam në syrin e menagjerëve të klubeve, po ndoshta kërkojnë ende që të më shohin, ose sepse jam vetëm 6 muaj aty. Ki dëshirë me qëndruan dhe këto? Je mirë me gjithë pandë është ato kushtet të latë dhe i duen një fëtë? Për drejtë sa jam i ri, me ndoj që është ende herë që të levizë, ndoshta maksimum e 6 muaj, ose nuk e di. Të shojmë edhe, kur të kërëjmë e komptare në Evropian, do shta edhe më rritë e qmimi më shumë, edhe po lujta në ndeshje. Do alim e ma vonë atje, kur jemi të kjo, ka shumë regula, tek Spliti, tek trajnare cilët edhe janë, ju ndimojnë shumë gjatë atyre, janë me gjithë njëjtë, i dalojnë. Zakonisht trajnerët që janë suksesmën, janë duhet jenë me gjithë barabartë, edhe ata në ndimojnë shumë në flasim, në stërvitje, si do mos më shumë. Pas ndeshje bëjmë analiza me gjithë dhe veçmas, po zakonisht atë gjithë trajnerët janë mirë, janë kroatë edhe punojnë mirë edhe në ndimojnë shumë. Mund t'jesh në rezikë shmërinë nëse ndoshta dhe bënë, ndryshon klubin, shkonë ndo një klub tjetër, nëse jo, se po, sepse tashme jeve në një mosh ku ka filluar përmendë se kush është në vërtet Amir Ramani, qëfar mund të bëjë Amir Ramani, ndoshta dhe kjo është një lëkundje edhe në anën tonë dhe në mendjen tonë dhe. Po pra në është edhe jo, është rezikë në ndrimi ambientit, duhet t'jesh i sigurt nëse një ekip kërkon shumë edhe jep shumë para për ty, dhjetë që ajo është interesum edhe të merë për të lytë. Nështë një ekip që nuk jep shumë para dhe nuk interesot shumë aji e ndështë edhe nuk është interesum që të fusë të lujë. Po dalon, ashtë që jemi në fazë kritike edhe du të mendume shumë mirë hapin tjetër.
Përmendeve më herë që je tash me pjesë e kombëtares, e kuqezënjeve. Si është luash me ta, ki sigurisht raporte me gjithë, mirë po, edhe ftesat kur po të vinë, si po ndihesh? Po, shumë mirë, pasi dihet që në kombëtaren shqiptare të gjithë kanë ëndër e çdo futbollist që tjetë aty, e pse ka disa që nuk e pranojnë ose nuk e bëjnë të madhe, po është ëndër që t'jesh aty, edhe t'jesh pjesë e tyre, edhe mos lush, edhe pse unë kam 2 vite që grumbullohem, non stop jam futbollisti më i ri që grumbullohem aty. Edhe është ndjenjë shumë e mirë, edhe sidomos kam pas shumë tregova që kam pas shumë pak hapësira. Ndeshën që më dha hapësirë për shënova gol, shpresoj që në të ardhmen të kem më shumë hapësirë. Në shta dhe kjo, besoj se do kje shumë hapësirë, sepse momentin që të dha hapësira edhe shënove një gol, qofë miqësore, apo që fardo, besojmë ty. Tash, viti 2016, më duke që pritën edhe dy lojtë të tjera miqësore. Po në mars janë dy ndeshje miqësore, edhe duhet përgatitim sa më mirë për Evropianin 2016, pasi duhet shmangim çdo gabim, duhet i menjanojmë tani gabimet në të dy miqësore edhe të bëhemi gati për Evropian, pasi që i kemi tre ndeshje të vështira që në grupë. Po besoni këta, jeni ndoshta entuziast që mund të bëni diçka duke ditur që janë ndoshta shumë kaherë në këtë sport, duke ditur që janë ndoshta lojtarët më të mirë që do luajnë? Kemi kundërshtar shumë të fortë, është Franca, Zvicra edhe Rumania. Gjithë shqiptarët mendojnë që është grupi i mirë pasi do luajnë me Zvicrën, do luajnë me Zvicrën. Zvicra është ekipi shumë i fortë dhe ka shumë vite të fundit që po bën diferencën edhe ka qenë edhe botërorin e fundit, botëror që është shumë vështirë është të marrësh pjesë. Janë kundërshtar shumë fort Zvicra, Franca, se domos Francën e dim çdo herë ka qenë në fort. Edhe Rumania them se është në nivel më neve, por duhet luajmë çdo herë mirë. Prapë si dije, do duhet mi bashku shumë mirë forcat kur nisën një vend atje. Po. Marrin fuqi. Të marrin fuqinë më të madhe që të keni. Ndërkohë jetani në pushime këtu në Kosovë, si po kalon përgjithësi? Po, përgjithësi mirë, në pushime dihet që në fakt kur vi këtu më shumë lodhen se sa pushoj, se duhet të takoj të gjithë miqtë e familjarët. Televizionet. Duke mos na mbetur bashkë. Çfarë po planifikojmë për këtë vitin 2016, sepse për këtë skemë çfarë diskutojmë, i suksesshëm ka qenë shumë nga hapi që ke bën Kosovë për në kombëtare, për mund të them për Shqipëri, ndoshta ka qenë një hap, e po të ndalim të ky kalem që ke bën Split, ndoshta janë 2-3 hapa. A konsiderohet si till? Po. Ndoshta për vitin 2016 them që të vazhdojnë ose nuk ndroj ambient, të vazhdojnë aty të luajnë gjitha ndeshjet. Edhe vazhdojnë të grumbullohen kombëtarën. Edhe pres ftesën për këtu, domethënë për këtu dy ndeshje të mars edhe në kampionat evropian, por duhet të punoj shumë edhe të vazhdoj të punoj edhe më shumë edhe të pres thirrjet të ftesa të tjera. Këto domethënë janë edhe planet për vitin 2016 ku po besojmë, po shpresojmë që do jetë secili më i suksesshëm se tjetri, e pse jo të ketë edhe ndonjë ftesë zyrtare ku mund ta shohim më Ramanin edhe më mirë, të krenojmë edhe lart e më lart. Ku kishe shkuar me çif? Po, me qef e kam Ligën Gjermane dhe Ligën Angleze, Premier Ligën. Janë dy ligat më të forta. Nërsa klubin që kam qefën është Arsenali, kam qenë gjithmonë në Arsenali. Nuk e bërë të një ndryshem. Po këto dyja cilat edhe i përmendë që ke dëshirë, a ka ndonjë një të pak të shikojnë dishet, ka ndonjë një informacion nëse mund të vi diçka së shpeti? Apo nuk është diçka e konfirmuar, e ju vetëm e konfirmime mirën e? Zakonisht futbolistët e marrin vesh të fundit, pasi nuk duhen të shqetësojnë gjatë kampionatit edhe duhen që të jenë futbolistët sa më të koncentru në ndeshjet kur të zhvillojnë. Edhe zakonisht të informacione vinë në momentin e fundit ose kur të bia fati kalimtar kur të mbaron kampionati. Edhe ne të fundit e marrim vesh. Atëherë kur të vinë, do t'ju lajmëroj edhe juve. Do jetë zyrtarisht. Përveç suksesit që dëshiron ta kesh futboll, çfarë tjetër dëshiron në vitin 2016? Po shëndeti është kryesor, ja shëndeti. Pastaj tregova njerëz që luajm gjithë ndeshjet me klubin edhe me kombëtaren edhe. Jashtë ta futbolit, thash, ka e diçka tjetër, është ndoshta. Sem se vetëm shëndeti. Tash, deri kur do jesh në Kosovë?
Dhe me datë 6, me datë 7 fillim shërbitit, pa ti. Dhe një avi o plesin. Nuk ka pushim. Nuk ka pushim. E dëshiroj të pesë edhe kur ke shkuar nga Kosova që ke qenë këto, por për gjatë kohës edhe sa ke qenë me kombëtarën, andej, andej. Se të ke qenë qdo herë pjesëmarrës, edhe pse ndoshta ke qenë në rezervë, diku nuk të ka jepë mundësia. Kishte emocionet shumë ta kur shkojsh atje, kështu shkoj ndeshje, ose para se me shku nesër e kena këtë ndeshje. Po normalisht. I shqetëson atje kolegë të tjerë që ndoshta me thonë futbolista. Zakonisht unë... Emocionohesh? Zakonisht jo, jo shumë. Ka futbolistëve emocionohen shumë edhe mendojnë shumë për ndeshjeve edhe janë stresum. Unë nuk koncentrohen para ndeshjes, po jo shumë mas të marë. Jo ashtu tamam nga zemrë sistemi. Mjaftë mirë. Amerom, po të falenderoj shumë që sot ke gjetur ku t'jesh me ne, duke ditur që edhe këto pushime uroj t'i kesh sa më të mira, sepse dhe familja ka nevoj për ty, së t'ashtë veç në televizor dhe t'po. T'uroj shumë suksese, uroj që viti 2016, pse jo ndështa duke i frekur edhe majat e futbolit, t'jeta ajo ofertë cilën edhe t'je dëshiran. Por, fillim e shëndetjë është primarë, si që përmendur dhe ti. Kje diçka për gjitha ta që janë duke në ndjekur? Po, duat ju urojt për vitin e ri edhe që të shpresoj që vitit 2016 të jetë edhe me suksesin për shqiptarët edhe shëndetit i mërëndësi. Falim dhe të njëra me. Andeshëm. Me të temi me mua ishte Amir Ramani, kemi diskutuar shumë shkaret sukseseve të vitit të 2015, ndërkohë ne e përfundojmë që vitit 2016 tjetë edhe më i sukses shumë, jo vetëm për Amirin, por për gjitha ta që e duan futbolin në përgjësi, sepse kemi shumë talenta dhe në Kosovë, besojmë që duna përfaqësojmë njërën më të mirë, më denjë i jashtë vendit tonë, sepse di mundësit jo të mira i kemi këtu në favor. Shkëputim e për pak qaste dhe rikëthemi për sëri për të vazhduar me rjedhë emisionit tonë. Vazhdoni të jeni me ne, jemi dhe në ora 20.